Pavarësisht se nuk i u hoq gjoba për 100.000 euro, vendimi përfundimtar i ka dhënë të drejtë vendit tonë. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Zvicër i ka dhënë 3 pikët kombëtarës shqiptare për ndeshjen e ndërprerë me 14 tetor të vitit të kaluar. Ndeshja e luajtur në Beograd ndaj Serbisë ishte e vlefshme për eliminatorët të kampionatit evropian të futbollit, ndërkohë që u ndërpre për shkak të akteve të dhunës, pasi tifozët serb hynë në fushën e lojës. Një vendim fillestar i UEFA-s vendosi që rezultati i ndeshjes të mbetet pikërisht ai në të cilën ndeshja u ndërpre, pra në barazim. Ndonse Federata Shqiptare e Futbollit e apeloi këtë vendim, UEFA nuk e ndryshoi atë. Pas këtij vendimi erdhi apeli në shkallën më të lartë të drejtësisë sportive, gjykata e arbitrazhit sportiv. Kjo e fundit vendosi që ndeshjen e fiton Shqipëria. Pas këtij vendimi ekipi ynë kombëtar ka marrë urime të shumta që nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit e deri tek politikan brenda e jashtë kufive. Urimet e tyre kanë përcjell presidenti Nishani, kryeparlamentari Meta, kryeministri Rama, ish-kryeministri Berisha, lideri demokrat Basha e të tjerë. Të vetmit që kanë reaguar shumë ftohtë ndaj këtij vendimi kanë qenë kryeministri serb Vučić dhe trajneri i Danimarkës, ekipi i të cilit pas 3 pikëve të Shqipërisë në tavolinë ndaj Serbisë barazohen me pikë.